largë shpisime të prindërve të mi, edhe jashtë gardhe që i sërme me, kam parë, në kur po vinte valbona uj në trubut edhe po donte me moshpinë edhe po bërtisja unë në ato momente. Por pak për para kësaj që po vinte uj me vrull, po jashtë gardhet e shpistime ishte, aji po vinte me vrull uj edhe më po bërtisja mami largohë, pak për para pashtë në një cepë se gjitha një kryq, me zi, oh, thash më pak, e gjitha kryqën, thash që më ka hum mu. Edhe pak ai kryqi ishte pak si ndryshkur. Nësa detaje pas ka ëndra, do të shikojmë edhe ndryshkin. Nëse i zbërthen në të gjitha detajet është. Edhe njërë ke Valbona ishte të preku dhe nuk të dëmtoj si lumë? Jo, nuk na dëmtoj, ishte jashtë gardhe. Jashtë gardhe, në regull. Kryqi ishte kryqë që e kishte kryzimin në mes, apo kryqi kryzimit që mbajmë zakonisht kryq katolik. Se mund ka hum një kryq. Edhe ke mënden aty. Pa vite që më ka hum, edhe unë e pasht në atë ndër. Para se më arë ujtë të Valbones, unë i kam dy prindrit e smurë. A i kryq që ke gjetur, të ka paralajmëruar, diçka ku të drejtohesh në një fe, ti duhet jesh katolike, si shduket. Po, pa tjetër. Pra, kjo kryq është një simbol i një fe, caktuar dhe ritualet ti i bën në përmjet asaj fe. Kështu që efektivisht i e lidhur me një fe që të pëlqen dhe ajo jep që në regull je me këtë loj gjykimi ose me këtë loj mendimi ose me këtë loj përfshirje. Përsa e përket ati kryqi, a i kryq gjithmonë të regon probleme, sakrifica, strese, tensione, në kuptimin që i ka brënda vete, sepse në atë kryqë është kryqëzuar Krishti. Më kupton? Që quhet edhe ndjedhë dhe vlerësohet si biri Zotit, dhe që është dhe ka ardhme me një emblem shumë të shëndritshme dhe shumë të qartë në tokë në momentin që pranoj dhe sakrificën, ishte një nga idet më gjeniale që jep vetëm një trupi tilë që do të sa. A një paralajmërim për zonjën? Ka një paralajmërim për zonjën që duhet tjetë e kujdeshme në probleme shëndetësore të pjestarve të familjes, por me që lumi ka ardhe dhe nuk i ka marrë, e drejton në situatën ose mesajin në drejtim të disa situatave të tjera që kanë të bëjnë me probleme ekonomike. Dhe do priten zgjidhje të natyres së të ardhurave me punësime, me biznese, me gjithë qka njëri u sot në këtë tredimensional provon. Falenderoj. Falenderoj zonjës që telefonoj, presim një tjetër telefonat.